Gjenerali shqiptaro-kroat Rahmi Ademi u nis vullnetarisht nga Zagrebi në Ambsterdam për të dorëzuar në gjykatën e Hagës ku akuzohet për krime lufte. Gjenerali deklaroi se po shkonte vullnetarisht në Hagë sepse ndiheshe I pafajshëm dhe nuk ishte kryer krime. Akuzat kanë të bëjnë me rolin e tij në periudhën 1991-95. Ademi është shqiptari me gradën më të lartë në ushtrinë kroate, I cili I veshur në uniform dhe I shoqëruar drejt aeroplanit nga e shoqja Anita dhe avokati mbrojtës shkon drejt Hagës. Ademi është një ndër dy qytetarët kroat, I cili është paditur nga gjykata e Hagës, padi që është dorëzuar edhe qeverisë kroate. Hollësitë e akt padis janë të fshehta, por sipas medias kroate, Ademi akuzohet për mizoritë e kryera kundër civilëve serb gjatë operacionit të vitit 1993 në zonën e quajtur Xhepi me Dak në qendër të Kroacisë. Por në Kroaci, të dy konsiderohen heronj të luftës për pavarësi të këtij vendi.